Përdorzuar Elio, jemi në fazën tranzitore. Parashikimet e qendrave të specializuara, kryesisht qendra që merr me parashikimet e me parashikimin e gjendjes oqeanike, sepse është oqeani ai që prodhon Elion dhe Laninjon, të gjitha konkludojnë në një fakt që me 60% mundësi nga fundi këtij viti aktivizohet Laninja. Pra, Laninja do të aktivizohet, jemi ende në fazën tranzitore, do të aktivizohet Laninja nga fundi i vitit. Çfarë do thotë kjo? Laninja sjell të kundërtin e Elinjos, pra të ftohtin. Nëse ky parashikim realizohet, do thotë që ne nuk do kemi një dimër të ashpër. Çfarë do thotë tjetër në gjuhën tonë teknike? Kjo përkthehet në një vjesht me prezencë reshive, sepse jemi në fazën tranzitore nga i nxehti tek i ftohti. Dhe pritet që efekti i mirëfill i Laninjos, pra i ftohti, ta presim nga shkurti ose për të shkurtit. Dakor. Do një dimër, pjesa më e madhe e dimrit jetë e shtyrë në kohë. Po, e butë dhe ngrot dhe pjesa më e ashpër e dimrit, sikundër e kemi parë këtë dekadën e fundit të vi, një dimër shumë i ashpër, shumë i egër në periudha të coptuara krejt afër shkurtrat 5-6 ditore ose 3-4 ditore shumë të ftohta dhe më pas i rikthehemi atij dimrit të butë që ngjan më shumë si një vjesht e vonë se sa një dimër tipik. Dakord, le t'i kalem këtë ditë fundit të shtatorit, ndoshta të shfrytëzojmë edhe diellin edhe temperatura disi më të ngrohta të tetorit dhe pastaj rikthehemi përsëri parashikimit bashkë, ndonëse Tanja Poria ju asjell detajet çdo ditë na dy sene. Faleminderit.